SBA po shqyrton vendosjen e sanksioneve ndaj bankave kineze që kanë ndihmuar Rusinë të rindërtojë makinerinë e saj të luftës me synimin për të shkëputur ato nga sistemi financiar global. Ndërsa sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken viziton Kinën këtë javë, mbetet për tu parë nëse ky kërcënim ekonomik do të ndikojë në tregtin kineze-ruse, duke penguar Moskën të rindërtojë ushtrinë e saj pas humbjeve në Ukrainë. Pak para se të nisej, kreu i diplomacisë amerikane kritikoi mbështetjen kineze për industrinë ruse të mbrojtjes, duke thënë se Pekini po ndihmon përpjekjet e Moskës për luftën në Ukrainë duke ofruar komponent kritik të armëve. Ai theksoi se Kina nuk mund të luajë një rol të dyfisht. Pekini, sipas tij, nuk mund të pretendojë se dëshiron këtë marrëdhënie miqësore me vendet në Europë dhe në të njëjtën kohë të ushqejë kërcënim më të madh për sigurinë evropiane që nga fundi i luftës së ftohtë. Javët e fundit, zyrtarët amerikan kanë rritur presionin ndaj Kinës, duke paralajmëruar se Washingtoni është gati të ndërmarrë veprime kundër institucioneve financiare kineze që lehtësojnë tregtin e mallrave me aplikime të dyfishta politike dhe ushtarake. Sanksionet po konsiderohen si mjeti i fundit, nëse përpjekjet diplomatike nuk arrin të bindin Pekinin të frenojë eksportet. Ngrirja e aksesit të bankave ndaj dollarit e përdorur kryesisht në tregtin global shpesh rezervohet si mjeti i fundit pasi sanksionet përkatëse shpesh i shtyn bankat drejt falimentimit. Ai do të përfaqësonte gjithashtu një rrezik të veçantë për Kinën mes një rikuperimi të brisht ekonomik dhe borxhit në rritje. Një zëdhënës i Ministrisë së Jashtme kineze foli për akuza të pabaza. Kina dhe Rusia kanë rritur më shumë tregtin dypalshën në yuan në vend të dollarit në vazhdimin e luftës në Ukrainë duke mbrojtur potencialisht ekonomitë e tyre nga sanksionet e mundshme të SBA-s. Kjo e fundit dhe vendet e tjera perëndimore vendosën sanksione gjithpërfshirëse ndaj sistemit financiar të Rusisë pas pushtimit të Ukrainës në shkurt 2022. Disa banka në Kinë, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Turqi kanë rritur kërkesat e pajtueshmërisë me sanksionet, duke rezultuar në vonesa ose refuzim të transfertave të parave në Moskë. Këto vonesa tregojnë se kufizimet e SBA-s nuk mund të kenë një ndikim të fuqishëm.